Egli Tago është njëra nga banoret e cila ka të rrëzuar ujërat në shtëpinë e famshme, e cila me karakterin e saj ka ngjallë reagime të shumta në rrjet. Kohët e fundit kanë qarkulluar shantazhe nga më të ulta për këngëtaren, gjë që ka bërë që motra e saj, duke u lutur të mos prekë dhe moral, t'i drejtohet organeve kompetente. Uroj të jeni mirë, se nëse më pyesni mua dhe familjen time me çfarë po shohim dhe dëgjojmë nuk është se jemi dhe aq mirë. Të dal nga loja sepse kishte ditë që ishte keq nga temperatura, nga stresi dhe nga gripi të thonë që doli për abort. Vetëm tek populli ynë shqiptar do dëgjojnë këto thashë theme ngojsh të liga. Jo, nuk ka dalë për abort dhe boll nxorët lajme dhe bët emisione kaq ordinere sepse nuk po dini më ç'të bëni dhe të ç'pifni. Ndenjë me familjen dhe miqtë e saj që ishin në merak për të. Tani dhe miqtë po i bëni të dashur, por edhe me këto jemi mësuar se në edicionet e kaluara i keni vënë dhe numër jo 10, po 20. Përsëri priten këto nga populli ynë pa halle, por që i shpik të tjerëve halle. Të hapen kamerat. Po tjetër, do më shihni mua me Adorin në makinë dhe Iglin përpara dhe bashkëshorti im që i jep makinës. Pseudo analist, ju lutem jepini fund. Mos më detyroni të filloj me denoncime për shpifje që më ndaj juaj ndyr, i pjell dhe më pas gojet tuaja të ndyra i thon, sepse çdo gjë ka një limit. Ja u kërkoj këtë si vajzë, si motor, si nën, jepini fund shpifjeve dhe jetoni pak për vete, se për Iglin mendojmë ne. Shkruaj ajo në profilin e saj në Instagram. Këtë deklarata i ka përforcuar dhe konati i Eglit, Giulio Todhe, duke treguar të vërtetën. Më duket pak qeshërake çfarë nuk shikojmë, çfarë nuk dëgjojmë. Kanë dalë shumë veta që flasin, por familjarë e Eglit jam unë dhe nuse ime. Eglin e kam shoqëruar që nga dita e parë me njohin të gjithë, nuk e di nga e shohin këto filma, u shpreh ai. Ndër të tjera ai shtoi. Ti shiko kush i bën, çdo kush do pak vëmendje, shumë e lehtë për të zgjidhur. Po e kam shok djalin e fjalë, nuk ka asgjë të keqe, se këtu në Shqipëri kështu funksionojnë. Ta bëjnë direkt dashnor, deklaroi ai ku duke mjaft i revoltuar.